Për datën 20 vjetor, qytetarët që duan të kryejnë testet të shpejta mund të bëjnë nëpërmjet rezervimit të mjeku familjes. Tu sikur se e dini, testimi i shpejt ka filluar në njësitë vendore të kujdesit shëndetësor. Por nga data 20 vjetor, ne do ta shtrim këtë testim edhe në qendra shëndetësore të mirë përcaktuara që do të mbulojnë një zonë përcaktuar në komunitet. Për të patur më shumë akses në testim, në testimin e shpejt dhe për të bërë të mundur që të jetë kapje më shpejt e rasteve, si pas indikacioneve të përcaktuara nga mjekët e familjes, të cilët në përmjet sistemit elektronik do përcaktojnë për qytetarët që janë pjesë pra e indikacioneve dhe për kufizimeve të përcaktuara nga Institutit Shëndetit Publik, orën e sakt të bërjes të testit të shpejt në qendra shëndetësore. Do fillojmë me Tiranën, do të ketë 6 pika të përcaktuara për testimin e shpejt në qendra shëndetësore, do të zgjerohemi në 10 pika në Tiranë dhe më pas në të gjithë Shqipërinë. Ministria e Shëndetësisë nënvizoi se për 2021 do të vijojë rimbursimi 100% për trajtimin ambulator në banesë dhe me fondet e dedikuara të buxhetit të shtetit. Janë 12 milion dollar të dedikuara vetëm për paketën e rimbursimit. 1600 mjekëtan të familjes dhe infermierët janë duke ndjekur rastet COVID, janë duke i mbështetur, jo vetëm për sa i përket ndjekjes, por edhe për sa i përket të gjithë mbështetjes me barna, me terapi mjekimi, për sa i përket paketës së rimbursimit të barnave, falas, që qeveria shqiptare ka miratuar. 12 milion dollar për vitin 2021 janë parashikuar nga qeveria shqiptare si paket mbështetjeje për të gjithë skemën e rimbursimit të barnave për trajtimin ambulator.